Kryetari i Prizrenit, Mytahera Skuka, ka nënshkruar sot vendimin për dhenjën e grandave të vogla për hapje të bizneseve të reja, me qëllim të rritjës së prodhimit dhe të punësimit. Javan tjetër do të bëjmë thirje publike për qytetarët e komunës së Prizrenit, të cilët planifikojnë hapje në ndonjë biznisit të ri, shkruan Has Kuka në faqen e ti të rjetit social. Bashk me drejtoreshen Sevel Kazaz, vendosëm që menagjimin e procesit të vlerësimit të projekteve më të mira të bëjë agjensia për zhvillim rajonal jog në mënyrë që të sigurohet një proces transparent dhe i drejt. Stimulimi bizneseve të reja është trend në rritje në Evropë, nga se të rinjët ju mundësohen që të realizoj një e tyre për biznes dhe të eksperimentojnë në aspektin ekonomik. Shpresoj që nga kjo ndime vogël të përfitoj sa më shumë të rinjët, dhe që të këto të shërbin për të bërë gjërat të më dhanë të ardhmon shkruan Haskuka.